Mirdita, në 24 orëshin që lëm pas, ju bëjmë dije se vazhdon puna në teren për identifikimin e rasteve të reja dhe gjurmimin e kontakteve të rasteve të konfirmuara pozitiv. Dje janë testuar 253 persona të dyshuar me COVID-19 dhe nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 21 raste pozitiv. Në rastet e reja, kemi 11 që i përkasin Shkodrës, 4 Tiranës, 4 Krujës dhe Hartës i shtohet dhe Kurbini me 2 raste. Deri në këto momente janë testuar 5.080 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv 539 raste. Si që shihet edhe nga grafiku, vijojmë të kemi rritje të numrit të shëruarve në krahasim me numrin e të infektuarve. Deri më sot, 26 qytetare kanë humbur jetën ose betejën më mirë me këtë sëmundje, pavarësisht përpjekjeve të jashtëzakonshme të bëra nga ekipet mjekësore. Gjatë 24 orëve të fundit, 6 pacient janë shtuar listës të shëruarve, që ka e qonë këtë të fundit në 283. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht janë 35 të shtruar, 7 prej të cilve janë në terapi intensive. Ndërsa në spitalin Shefqet Ndroqi ose COVID-2 gjenden 8 pacient të shtruar, 4 pacient janë në reanimacion të intubuar, ndërsa 4 prej tyre janë në pavion. Në të 2 spitalet ka një total prej 23 pacientësh. Harta e të prekurve nga COVID-19 shtrihet në Kurbin dhe zgjerohet në Tiranë, në Shkodër dhe në Krujë. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është si vijon. Tiranë 245 raste, Durrës 42, Lushnjë 6, Elbasan 16, Fier 35, Kavaj 9, Rogozhin 4, Korç 19 raste, Vlorë 5 raste, Shkodër 94 raste, Lezhë 14 raste, Berat 2, Has 13, Krujë 11, Tropoj 4 raste, Puk 5 raste, Mirdit 3 raste, Kukës 9 raste, Mallakastër 1 rast dhe Kurbin 2 raste. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u kërkon qytetarëve të vijojnë të respektojnë masat e distancimit social. Është e rëndësishme që masat e kontrollit të infeksionit duhet respektuar maksimalisht edhe brenda rrethave familjare, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye. Nëse keni shenja të sëmundjes COVID-19, lutemi të telefononi tek numri unik i urgjencës 127. Për çdo pyetje tjetër, informacionin do ta keni në linjën e Gjelbër Falas 800 40 40. Faleminderit.